kur urbë rritja e pagave. Ndjehesh mirë me shtat bashki, vazhdon me rregull, vazhdo. Jo mos ndiem, prandaj them që duhet të ripëhemi, sepse po qesë ndiem u thosh atë. Ke 20 minuta që na thua se si ndjehesh mirë tani. Me fjalë tjera po na thua, ndjehem mirë, që kam 300.000 vota the. Dhe 300.000 vota po të njoftoj për të shtat bashki. Në tensionin që do të flasësh vetëm vetë, s'm pas dëgjuar fare. Po jo, më vlas ka nevojë. Po jeni në tensionin do vetëm të flasësh, të nuk më dëgjon çfarë të them. U kam thënë kundërta te këtyre që thua ti, tim thua mua ke thënë. Po lëre tani se dëgjoj, na the do rinovojmë PD. Një vit e gjysë, një vit e gjysë së brapa pra. Un po them sot. Një vit e gjysë. Që një vit e gjysë ti. Por un them shtat bashkimë të trim far. Që një shumë brapa, po them tani tani. Po ti et për atë punë. Ka vetëm ka 10 vjet brapa se ke 10 vjet në kushte të kupër. Ti socialiste. Ke 10 vjet në opozitë. Ç'po them? Po pra, nuk e pranoj unë. Un jam askund brapa. Un shkoj dhe them atë që mendoj dhe mbyllet me Zotri, ju jeni Skënderbeu Xhoz. Ti je përvajsues, po mos e merr. Zotria këtu është Kolballa. Po jo, mos ju po thotë sa gjë që janë botrisht njohura. Ti thua keni 10 vjet në opozitë. Kthe ti më çfarë diskutoj unë për këtë? Po. Un po diskutoj arsyet, un po them se si mund të përmirësohet opozita, po, un po them që Partia Socialiste po e trajton si doktorit që 400.000 vota. Jo, më ose ka frikë fare se kanë qenë në çdo cep. Un po them të vërtetën, 400.000 vota nuk është pak. Si? Tani un po them këtë gjë. Ore 400.000 vota janë zero. Kjo është sot, po më pse se kupton, je politikan i vjetër. Pse se kupton që janë 400.000 vota janë zero. Ta flas pak. Të lutem, lutem. 400.000 vota janë zero. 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 400.000 vota janë një bazë rëndësishme për të ardhur. Sa janë më? Aq shumë sa Edi Rama, por më pak nuk e prisën aty këtë lloj sofizmi tani.